Pra dia dhe e ceka se kër ka shku Muhammed Mustafaja në Isra dhe në Miraj shpejt i bi kësaj pjeqe dhe dalmi të tema jonë ku jemi thamë se e ka vetë Aisha radiallahu te ala anha i ka thonën ja Resulallah shka pave në gjennem mas shumëti tha në gjennem mas shumëti pash gra edhe e ka vetë edhe unë edhe pas këmlon në gjimës me siguri do shta pse ma shumë gra në gjennem ka thonën për tifun kresarët janë ka dhe qera dijen më kresarja se për pak e për shumë grat nemin për pak e për shumë grat malkojnë për pak e për shumë grat nemin e nem burrin e nem babën e nem e vladin e nem vlavin këjti nem pak mës me ishkun të rezi thot kur hajrë mës pas shkofsh edhe mës aq plumi të raf bumja të raf ajo të raf gjilja të raf mirë ba Elhamdulillah shikir që Zoti ju ka thonë me laqeve doane nënës më se bëni ka bulë me njëherë e kini ndiket Elhamdulillah me bon Zoti doane nënës me njëherë ka bulë grujës a janë në sabba deri në akshom asë një si jetë pi familje se këti ne se qotë në kashmajt do njëherë dhe pushka shkofshë dhe mës arshma mës zonë perri ti mës pruf kush kërkush në shpej mirë po Zoti me lakë ju ka thonën mos ja bëni doa në kabul asaj se ajo i be pishman mas 5 minutëve sa të shkojë të në kjo njës me kajtën pse i tha gjallit vetë kështo me bëzbo Zoti kabul shko më bërke asë një e vlatë gjallë si ishtë nuk i mbetke mirë po Zoti tha kjo i be pishman mas 5 minutëve mirë po asë një shkat që në gjenem për këtë edhe dikush të dëgjohat edhe burën që vëse ka kështo që janë buk shkelt ja ban 100 mira një të keshë me abofat e pati kur si kanë në shoqi mirë kur dosti mirë unë piti kur gjanë nuk kam pa dhe si kojshi unë si kojshi për i pitive zullum kam pa këtë mirë për ja ke bon një herë ja ke prirë dë një herë dë një ma abdet të rezijet timi si ka shku që shka dhejt në najt me një herë këtë mirë t'i vuk edhe këta burra hinë këtë grupën e grave dhe e dita një nemin edhe janë bukshken për ta di raste pra grat janë më shumë në zjarën të gjenë nemin Zotin Gjallat gjithë i runë nanë tona, grat tona, vajzët tona motrët tona, ja rëbë lalimin që nga kjo cilësi e keqe nga këto fjallët e shumëtu me truhun ja rëbë lalimin se ka bo Muhammed Mustafaja dua për umetin e Muhammed Mustafas edhe na bojmë doa për nanët tona për vajzët tona bojmë doa se ne ata i kemi edhe nanët edhe vajzët tona ata e bojnë këtë shoqëri ata e bojnë këtë rrëth edhe thamë se ne prej ata kemi prit edhe presim edhe do të presim në vëmëri që të lindin gjem të lindin e vlad të cilët e vlad do të mbajnë edhe pushkën qovë se ka nevojnë dorë edhe flamurin qovë se ka nevojnë dorë edhe lapsin edhe lapsin Zotin gjallë gjithë dhe ka e hajrë dhe ka e mira pra i ku jemi të Hatijja nana e muslimanve bashkëshortja e pare Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam thama jo ishte pasanike dhe u martu me Muhammed Mustafan dhe ajo nderon të embron të Muhammed Mustafan kur kishte zor edhe rëndësi jashtë edhe ofendime jasht ajo kur vindë në shpi thonte Muhammed Mustafas të i e burri mirë të i e njerë që nuk e randon kanë zullum kërkuj nuk i banë pra te jo e rastit ka dhonë dhe sadaka Hatijja gjithmon ka dhonë sadaka kanë dimu thamë se ka patë pasuni mirë bo gjithmon gjithë kush jep sadaka sa e ka cirgën e vetë sa e ka gjepin e vetë, dikush jep shumë, dikush jep pak, a që jep pak, nuk ka shumë edhe jep pak, edhe e ka shpërblimin e vetë, do të dalë pak prej teme, do të largona pak prej teme, që të ketë mundësi, pak si të ketë një vena, në kështonë në pak, si të ketë mundësi, unë e di se ju rëdhë një oqë, për na kemi orë një satë për para e di e dhe, po pa një gajrat, në shala, shlo një ven pak tinve që janë të një të djerë, në shala zoti i ven gjennet, një shlo në kejtëve, në shala ja, a gjesë në besë mi jashtë as një jara, Inshallah gje ja rob Zotin na bashkon në xhenetin Allahu dhul xhelal ja rob alamin. Do dal pak prej teme ta përmendi rastin e grujës Harun ar-Rashidit dhe kthena prap te Hatijja, se ka qen dorëdhon, se ka dhon sadaka, shumë ka dhon sadaka, se ka pat dikush thot, o xho, po ka pat pasuni. Po,
Ashtë e vërtet që një me ka pas pasunia dhe ka dhonën. Mirë po, edhe dikush që nuk ka dhe ai mundet me dhonë, sa të mund, sa të ketë mundësi. Gruja e Harun al-Rashidit në për kitabe dhe në për libra thotë se e ka pat emin Zubejda. Zubejda kur ka hecën në Irakin e Sodit, në vendin kur ka hecën, këjtë ka njotën bashortja e krijetarit. Ka qenë gruje e ndershme, e sinqertë, e mbulume, mirë bot, e ka pa një dit prej ditve në Irak që i thoshin njanit Behlul. Aj Behlul i kët e mirëshin për budal, ama aj kër i folke fjallë, fjallë e top. Do të dukën si trullona dëmerë. Ama kër të dhojë një lafaj, menojë mirë, gatë, analizojë se pasha zotin, mos dalë cotë në këshonë, mas tri ditve kom me dalë fjallë ati. Ani pëse na imoni pako që, ki i përzinë s'li shka folë. Jo, vallaj, shumë mirë dhe. Zubejda u afrua, ishte në mosh, me thmi po lujke me loqë, duke e ndërtu me e bon një shtëpit loqët, në tokë. Karashi edhe prej loqët një shtëpit u afru Zubejda. Që bonje e mirë ati, edhe ju dhënë ki Behluli, se ki ti dhënë budala i Irakit. Ju afru, tha, o Behluli, tha, këtë shpija për e shetë, tha, për e shesë, tha, për, me sa e shetë, tha, për, sa për tutëj, tha, 5 lira i ki e bëllë, tha, për 5 lira për ta shesë shpijen. Mere me menë, a i sa mirë, për 5 lira për e ablinë kjo një shpi, vetëm ti bonje e mirë ati edhe këti në jetimave, fukarave, ta ti vendit, lagje, se me ata për lunë, ja o dha 5 lira të altanit. Me avli një shpi prej loqë ata e kanë bërë. Mi të lujtë, që njerë mi më shumë shkelme e me njerë dedhën, prishët e shpi. E bleti me 5 lira, subhanallah, natën, në andër, Harun al-Rashidi e pa një andër, bashorti i Zubejdës e pa një andër të quditshme, si kur në gjennet po hi, me një palat për i thujnë, vetëm këton së në hi. Tha, kita i kuja ki palat? Ki palat janë shti Zubejdës. Tha, e ka bledje Zubejda që këtë palat. Në gjennet zotja ka bonasit, se kur ja dhak, Behlulit panët, lirët a i si mërë për veti, ja vëqoj këtë fukarave, ja shpërëndajti. Kërë që unë sabaj, tha Zubejdës, oj grunë, shak e bobe, di shka të një punë të mirë të gjitha, së pëmë kujtojtë, tha, në mozit e kam falë, ata shka kam botë mundësi, kam botë, së pëmë kujtojtë, tha, ka, me do mirë, shka, qarë punët mirë ke botë. E, tha, pëmë kujtojtë, tha, shkova, tha, tu ka përcina për mahalë, pash Behlulin, me lullë budala që i thoi me edhe e pash një shpi me loqë e ndërtojke edhe ja blejta me 5 lira thot shpi me loqët apo me dorë që e ka ndërtojke apo a blejt me i gruja jo këtë qove ta po presha e mene rashi prapa ju presh një ka qore shkoj ke Harun al-Rashidi dhe i tha a i prap të lujt me fmi kshire prap duke lujt me fmi edhe Harun al-Rashidi shtash i ka me djega i palati në ndrë që e ka pa në gjennet dhe po i thot o be lullë shka i të bon, tha që një shpipe o i gjishme, o Harun. A i shpi thot kretar, nuk i thot kretar në shteti. O Harun, tha një shpia më të o i gjishme, tha po ma shet. Tha po ta shes, tha sa për e blen, i kalzoj gruja sa e ka blen, tha 5 lira. Tha më zdashtë të jatë palatin në gjennet me 5 lira, si lënë zubejtës me pata. Të i edhe 500.000 dhonën së në merë. Se të i kje shumë, të i ma shumë të... Thuti që njaj të dit kanë gjenë në ndër trush Lath e top Tha po do të i tha për 5 lira si kur gruja jotja Ajo s'ka Qa të 5 lira ka patë mundësi Qa do i ka dhanën Edhe ata nënë tona Edhe ata nënë tona Une nuk e di do për i nënëve tona Altanin e runë deri sa të vdese Dikun dërtojt gjamia jo tutës e do t'i hupe dhe një aldhë dhe një kulluk jepe për shpirë tonin, do t'ja lën rejes, po e lishme i mëse baj gale se reja ka me bon mërja jo mëse baj gale, baj e gale në shpirë ti tanë, qatë halkën ose di halka, nuk i kon haqilluk, shiti shkoba në haqin, ojti nonë. Jepin gjami sadaka për shpirë tonin, mësja lek unë s'po du, nuk po du me ban, revolucion me verët edhe me rejt, me i përlan me zveti, po them diçka që është e kapshme, diçka që Zoti e kalonën, diçka që Zoti kërkon për i teje, 20 vet, 30 vet, krajnë këtë kuluk, asë një halk nuk e ka dhonë fise bilila, kur nuk ka dhonën, në fund të jalon e gjallit rejës, se do të kënojnë shumë salavatë të jani, gjallin me desh gjallin, mirë po, jep dishka se zoti i da ta që japin,
Hatice radiyallahu teala anha, jo e rastit er Gjibrili alayhi salam te Muhammed Mustafa'ja me asbrit shpalljen, me adhon shpalljen, kur i tha Muhammed Mustafa, tha ja Muhammed sallallahu alaihi wasallam, tha mas kësaj kohe tash do të hije, do të futet mrenda në dhomë Hatixha. Tha kur të hije Hatixha, faqra min Allahi salam, jepi selam prej Zotit, Zoti i ka qiu selam, dhe minni selam, dhe beshirha bil gjenne, jepi përshëndete prej Zotit, Zoti selam i ka qiu se ajo ka nejt me ti, ka rujton, ka mbrojton, dhe prej meje selam përshëndete, dhe jepi mishde Hatixhës, se ajo është një gruje prej grave të gjennetit. A ka pun me e mirë se kjo? Pasha Zotin nuk ka. Dhe jepi mishde se është gjennetlike. Kur hini Hatixha i tha Muhammed Mustafaja, oj Hatixhe, Zoti selam ka qu, tha dhe minal huve selam, Zoti është paqe, kështu tha përgjigjen. Tha Zoti është paqe, prej ati vjen paqja dhe ne e dojmë paqen. Tha dhe Gjibrili ka dhon selam, tha dhe alejhi selam, edhe ati i kot paqja e madhrisë Allahu të gjallë. Tha dhe Zoti në ka dhonë me të mërë, me të dhonë mishde se je e gjennetit. Tha elhamdulillah, edhe ma shumë i badet boni Hatixha. Merë me men kur ka vdekën, Allah i dhul gjelalta e ka qu Gjibrilin dhe i ka thon Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wa sallamit, ja Muhammed sallallahu aleyhi wa sallam, thuj Hatixhës se ashtu e prit palatin gjennet, thuj Hatixhës se gjenneti ashtu e prit, se ka qenë gruje e ndershme dhe gruje e mirë që e ka ndëru bashortin e vet, e ka ndëru familjen e bashortit vet. Sot kanë linë disa pun, disa të këshia, kanë linë disa mendime ju të mira. O gjo, a ba, a nonën, a grujën? Cëllën veja do? O burë, o irini, o musliman, o i ti qike jona, që e mardu, që shku e monuze, nuk e pranën media këtë bigje. O gjo, me zgedhen, a nonën, a grujën, cëllën ta zgedhe? Po pëse mërë me zgedhen, tu dijet le ti maje, nonën e ka nonë, që dit e nat me i mosa i gjisu një delpi haki, grujën Zoti e ka dhënë hakin gruje zëtë bre. Edhe gruja e ka hakin e vetë, edhe nana në vendin e vetë. Mës t'i përzim pun, se të na kemi probleme, edhe vinë të na nështë e hoxha, nështë e unë, nështë e qëtëri, o gjo, shka me bon, ja nana një grujën po dohë. Si dohë me nejtë me nana në gruja, po të du në shkojtë e shpija, nuk rriti. Si do të me majtë grujën nana, po do të në ndalë për shpije. Shka më ranë halë, o gjo. E po ke ranë halë, unë e disë edhe ti ke ranë halë, dhe këtë përbim në halë, mirë po, kur anë shoqëria në pilot kalë, po të dhe prishët, që kima, nuk e di kur kush rindin e vetë. Gruja se di vendin e vetë, nana nuk e di vendin e vetë i përzijet gjallë, po leve se ajo sa martu edhe ajo ta sa martu. Po, a i di që shbanjke Muhammed Mustafaja me ati, me Fatimën, zatëm edhe fillojmë nga dalë në historinë e Fatimës, ajde si bajke, ujnëke Fatimja edhe Aliu radiallahu te alanhu, Muhammed Mustafaja i kalzum, ja Rasulallah, është idhnu Aliu radiallahu anhu dhe Fatimja, janë idhnu diçka me zveti dhe Alia e paskallon shpijën, paskadalën, kanë ashtrinë në bërë gjamiës në dhe. Shka boni Muhammed Mustafaja? Nuk shkoj të Fatima, mi thonë, mirja ke bo me babën, qa shno dohet, shkele grije, pa shkele, shkele se ki kujton se gjali ku janë, ja, shkoj i tha Fatima, so i bi, shka ke bo me bi, tha valla dhe babë, kur nuk bana, ku me di shka, po qashtu i dhnua i dull, tha nuk banë burë kije, o i bi, nderoje, respektoj e burrin, shkoj të jazviti Alia dhe i tha, kum ja, ba, turaf, i kish pasmetën se asil në gjatë dhe në shmojnë, këtë dhevin, ftyre dhe në trumpin e vetë, pëjafshin dhevin, dhandrit, pëjafshin dhevin dhe pëjtho, që, o e ba, turaf, o baba i dhevin, që, e asë shpijën të ande, shkoj dhe i pajtoj, edhe kur dull, duke kesh, i tha njarë, si Allah, shkoj, po, i pajtova, suneta rahat pajtu. Kjo është roli i babës edhe i nanës, roli i gjishës edhe i babgjishit me i pajtu, jo me shti ala ma shumë fitnë në familje. Nana të i thonë gjallit, biro, kjo e jereja jote, kjo nësja jote shumë ka nisën,
po lip atë lip kete, më zbën be fitne, mjëll be dashnibre, doje be reje sa e kalon familën për juve, për gjallin tonë ja ka këti shpinën babës, ja ka këti shpinën nanës, ja ka këti shpinën laznive, minxalarve, familjes vetë, edhe mbi emnin e vetë e ka fshi, mbi emnin tanë ka hi, bëni ve sa i gji, oj nanë, oj verë, bëni sa i gji se, është një vajzë që komplet shpinën e kalonë për atë, ama edhe nusja, leta dije se gjallje ka gjennetin të komë të nanës. Sa ti e gjallë sa i gjidot mi bon, me marë pikton edhe në shpin me qu nanën haqilëk, su një ka dalë pi haki kërkur. Edhe kjo, në për i përzim të punë. Pra Hatijja, ndroj jetë, ka lindën Fatimja, jemi të Fatimja, radiallahu te ala anha, ka lindë Fatimja, 5 vjetë para se me i ardhën shpallja Muhammed Mustafas. Sa vjetë i ka patë Resulullah, kër ka linë Fatimja? 35 vjetë. Shpallja ka ardhë në 40 vjetë, kërse Fatimja 5 vjetë para se me ardhë shpallja. Para se me zbritë Kur'ani, ka lindën Fatimja. Fatimja, kër ka vdekën Hatijja, sa vjetë i ka pasën? 15 vjetë i ka pasë. Vajzë e re, vajzë, shumë e re, vajzë që u mërzit shumë për nanën e vetë Fatimën, metë me babën e vetë, komplet zatëm edhe i vdicën edhe vlasnija, edhe motër t'i vdicën, metë vetëm një i metë Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi sallamit, vetëm vajzë a Fatimja i metë, këtë i vdicën. Mirë po, Resulullah e nderon të shumë Fatimën, edhe është një me e që diqme, dikush mundet me thonë o gjohë, e po, Resulullah a ma shumë e ka desh Fatimën se qërët vajza, ja nuk e ka desh ma shumë Fatimën se qërët vajza, mirë po kjo ishte vetëm jam betëm këti vdicën Muhammed Mustafas tham i ka patën 4 vajza Muhammed Mustafaja dhe gjem dhe 3 gjem 4 vajza dhe 3 gjem i patë Muhammed Mustafaja këti vdicën vetëm Fatimja i metë mërë me mend kur dhejke Fatimja të Resulullah. A ju ka qënë kom dikuj Muhammed Mustafa? Ja, kërkush ju ka qënë kom. A dikuj ju ka qënë kom? Fukarave një, edhe Fatimës di. Fukaraja, kër ka ardhën, ju ka qënë kom, i ka dhënë sa i gifë, se një fukara ka, kër ka ardhë pasaniku, s'ka livrit për i vendi. Sa dhe kundër ta? Kër të vene pasaniku, o gjaqënë kom, o i di shalli. Edhe të i po, edhe të i po, edhe të i po me arë një fukara mshelë dherë mësë në shofë si të unë gjithë zdi mu që shka të banjë i ngrati fukara lëk, s'ka me lëk fukarave ju qokin kom dhe bje zvet ju qokin kom kur dhejke bje e vet Muhammed Mustafa e putë kënë balë që gjithon Fatimën, që kënë e vet që ajo vajzë i met Fatimja mje e putë këdorë në babës vet edhe Resulullah kërkuj venin e vetë ku ka kënë ullë që ka shlu vetëm janë që ka shlu vetëm që shësaj që këzve që ka shlu kërvejke ajo kjo qokje a shlejke venin ku a konë hunsht vetë nga të veti hunshu bja jemi këto hunshu këto edhe tash vjen një pjeqi tjetër po gjo, pse s'ka pasën Resulullah mas vdekës as një gjaj nuk i ka jetu për nga mërëve që ju kanë jetu gjem, Zoti për me inderu edhe më shumë ata, gjem të atinve për nga mërëve janë bo për nga mërë. Ka pat Ibrahim a.s. Ishakin dhe Ismailin, të ditë për nga mërë. Jakubi ka pat Jusufin, edhe ati java një gjallin për nga mërë. E Muhammed Mustafaja është Khatemul Enbiya dhe Mursalin, vula e gjithë për nga mërëve. Dhe mas ati shka për nga mërë, edhe për ate një prej shkaqëve, që si ka li, si ka met, asë një evlat, një gjallë mas vdekjes, anë shka ku kresor, edhe kjo, është që mas ati
Nuk ka pejgamber, edhe për atë Allahu, po Zoti më së miri prap e di. Edhe për atë Allahu do gjall pra i mbet i ala vetëm Fatimen, vetëm Fatimja i met, edhe Fatimja kur i boni 18 vjet u martu me Aliun. Qez e i ardha Zoti Aliu me Ali vajzën Resulullah. Ja lipun shumë ja kanë lipën, s'ja ka dhënë kërkuj Aliu që ka dhënën. Edhe Resulullah është martu me dëshirën e vetë, vetëm me një. Qërët gra, orientalistët, ata që sulmoj, Resulullah i ka pa qënë gra, ata i ka martu me vahji, me emër pi Zotit, a me dëshirën e vetë, vetëm një e ka martu. Cila ka qenë ajo? Hatijja, pas e mi arë shpalja, është martu vetëm me Hatijën e vetë, me dëshirën e vetë. Këtë gratë tjera i ka martu me vahji për 7 qelë, për 7 në qelë të vërbjetë, Zoti emër i ka bo, ja Muhammed filan, ja Muhammed filan, me vahji, jo me dëshirën e vetë. Edhe vajzat e veta i ka martu, si pas disa ulemave dhe djetarve, me vahji. Kër i shkoj Aliu, me Ali vajzën, tha ja Resulullah, mos kam kur gjonë, shumë ku ka lëk ka patës e të Alija. Tha s'kam kur gjonë, ku e kijat burojen, atë pancirin, tha në luftën e Bedrit që e ki marën. Tha ja Resulullah, e kam shpejt, tha shko mere. Kër shkun me marë njërën për i shokët, Muhammed Musabas, i tha Resulullah, i tha që kjo është mehrijët, që tha shko shqitin bazar këtë, edhe blej tha mirisa, blej ernat mira, tha për në shpijen, e dhondri tri, tha dhe shkat jesë për mirisave, që ja unë Moseleme, leti blej e di shka Fatimës, bjes temi, shkat sharqesi pa të Fatimja. Ama Resulullah nuk kërkaj ke pasuni, këtë venim e Alip Gjallin, ku punon. Po, në filan vendin, a ka vendim, ashtë këtë pa vendima, numri madhë pa vendima, a ka vendim, po s'ka vendim, se s'u bëjapin vendim. Në a i stavrevë s'kisë përshkruun. A i e ka rruvë, gjithmonë e ka rruvë për neve. Sid neve në kanë shenë. Ata gjithmonë e ka rruvë për neve. Nasëm be kuptojmë, nasëm bës gjomi për gjomi. Defekti jo në ke, ata gjithmonë s'ka në shkru kër ka patë, kër është në bjeqe muslimanët, edhe këto në ure. Ama Resulullah nuk e veti ku punon, a ki e rogë, a s'ki e rogë. Fukaralëk shumë kishte. Prej fukarave më të më dhojnë me dine ishte Aliu, radiallahu ta'ala anhu. Shkoj edhe qezi, shkëpar qezi bleti, nija stëk, nija mulici, thëjshin, ka dhanën Aliu, ja Resulallah, kërë ka vetë edhe Fatimën, oj bi, si kini Allah, ja Resulallah, një batanije e kemi, kërë emlojme edhe kryën dë njerë, se eftof me dinja, me dinja është pak, një erë, një frimë, thate ka, ku shakon e di shumë mirë. Kur bëmlojmë krijën, shkonë për në shplohën. Kur imlojmë konë që fëtot, krija dhe shpatët më shplohën, që ashtë merën e menë s'kanë batën. Mëse qëmë anë atonë, një jastik, një mbuloj, dhe një dudunk për para i kanë thonën, që ashtë në dhe arat e kanë përmenë, e kanë përdorë, me kërpesh, me bajt ujë, se shkoj ke bajke ujë larkë. Nuk kishin qeshëm shpëj, nuk kishin qeshëm shpëj. Me ta marë ujtin e raqës, ujtin zemrën e tonë, ku ha, edhe plus të na porezët që vinë një pas një, një pas një. Atë, jastikin, për me bajt ujtë, dhe atë gurin për me bondëni me shtip, dishka me hangë. Kur gjojtë qëtër nuk ishte në shpijën e tinëve? Kur gjojtë qëtër? Mirë po, një ditë prej ditëve, masi lindi Husejni, gjalli i vetë, i lindi gjalli Aliut, radiallahu te alanhu, i tha, Aliut tha Fatimës, tha, oj Fatime, tha shkë, tha, po shkon të baba jetë me lip një shërbetor, mos për ta jetë me të ndimu dhe një gruje, me të ndimu me i bon pun të shpijës, tha të shkoj, mirë po kur shkoj, e pa me halë dhe me dertë Resulaj një ardhë mare, vajzat e Muhammed Mustafa tut katër të kanë qenë prej vajzave që mësë shumë ti marrë kanë pasën me dinde shumë marrë i kanë edhe pi babos vati ka ardhë marrë me ligë dhe me kërku diska erdhë shpe i tha në shka tha tha vëllaj më tha mërë marrë me i thanën tha i shkojmë të dit ku shkojmë të dit shte i dhandrës e t'alia ki malet për i thot a më ki për i thot a mas për i thot për veti shka për i thot ja Resul Allah Fatimës për i dohët, se për di ku për i gjek, për ka për atë dorën ku i gjek, ku i dhem,
E kapi minivan që i dhem për Fatimën. Tha ja Ali, tha apo kujton të ti, tha se pikacës muslimanve do t'i japë Fatimën shërbetore, e t'i lonë muslimant me hekën, mos me s'kan me hangre, s'kan me bi, apo do t'i unë shërbetore që kështë nemi t'i bi, e muslimant mos me bat me hangra, kur vallaj nuk e majke. A ka sot kështë? Jo, dhe shumë bak, mos të dhash të rastit e i mu bodri ministra, deputeta, t'i shka mu bo. Mas krijen, ma nuk e këthen. Ma edhe gjali-gjali tan ka me bo pasëmi. Loj-loj të nderi, loj-loj. Këtë shqip zhvend që ashtë, me njerë shkon me saftu, një qoskë, ma shpejt me nusët dhe zvendi kërë dhe kape. Jo, pasha zotin, tha, jo, tha, ja, Ali, shkun. I erë se edhe u kri edhe koha, tha, kujtoj Muhammed Mustafaj se ju i dhnu një aprish i kjefën që këzat, kër shkoj në shpej i pa, tha, ishin shtri të dit, ishin shtri të dit rrishin, tha, aban me hi, tha, hin, Aliu radiallahu ta'ala anhu, hi një Resulullah, tha, aban të hinën me ju e diva, ta pamlu që në ishin shtri, sikur që janë konë kanë ardhën, të mërzishën për Resulullah, ishin shtri me disovës, tha aban të hinë mes juve, tha hinë, jashlu në venin, babgjishi, hinin mesin edhe, që këzrat edhe dhalën dërgjua, Aliut, hinin mesin ative, tha, a që mësoj t'i shka, shumë ma e mirë për juve në këtë dunjo dhe në dunjo, mësë që zonë e gjumë i kur, burë dhe gruje pa thonë në tërqë 33 herë, subhanallah, 33 herë, alhamdulillah, edhe 34 herë, Allahu Ekber, kush i thot që do, Zoti kom ju dhëmë pasunin, zemër ati burri dhe asaj grujin, këtë dunja dhe në dunja gjennetin nësit. Thot Aliu, prej ati momenti, deri sa kam vdekë, kur se kam harru që do që nga parasit Resulullah, Zoti inshalla ka hajni, do atona inshalla ka bu majman, Zoti inshalla në bashkon neve dhe gjithë të atroje, ja, Rabbul Alemin, na jep mira dhe na rumë prej zulumit, na rumë prej të kshia dhe Rabbul Alemin, Zoti inshalla doat në i ban kabul, boni doa se Zoti inshalla doat në i ban kabul, Zoti inshalla nasip në iman me jetu si musliman. Edhe fundin inshalla me fjallën La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, lillahi l-Fatiha.